para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Sezonin e verës edhe artistja Beatrix Ramosaj e ka nisur duke e shijuar. Ajo ka udhëtuar drejt bregdetit për të shijuar plazhin dhe motin e mirë. Së fundmi e shfaqur si siren, derisa i ka ekspozuar linja trupore në bikini blu. Këngëtarja në mbishkrim ka bashkangjitur emojin e syrit të katërt që ka nën kuptimin e ruajtjes nga syri i keq. Rikujtojmë se Beatrix Ramosaj ka qenë mjaft aktive për sa i përket jetës së saj personale, por edhe asaj artistike, duke ardhur në projekte mjaft të mira muzikore që numërojnë miliona klikime.